folët tre ditë pas vrasjes. Dy Suedois ont été tués hier soir. Në Arras u vran dhe dy shtetas suedez në një atë në një sëmë terrorist, që e para pris në një valët, a të tate është pas përforcimit të kufive, a keni marë masat të tjera për të mbrojtë francesët, keni kërkuar që të kontrolohen mirë skedat e të radikalisuar dhe që mund të largohen nga Franca, kjo do të thotë që ka pasur mangësi. A është mjaftueshme kjo dhe a nuk mund të vihet re dobësia e shtetit në të pit? Për fatë ke që pa me dhe mbrëm, Bruxelles, të gjitha shtetet europiane mund të preken janë të cënueshme. Dhe në fakt është rikthimi i terrorizmit islamist. Et nous avons tous une vulnérabilité. Jemi të gjithë të prekshëm, të cënueshëm. Des démocraties, des états. Kjo ju ndodh demokracive, shteteve të së drejtës. Ka individë që mund të vendosin të bëjnë më të keqe në një moment të caktuar. Dua të shpreh edhe një herë solidaritetin ton në miqtë belg dhe dua të jem shumë i kujdesshëm me atë që ka ndodhur dhe me emërtimin si terrorist bashkë me autoritetet belge sikurse e bëjmë çdo herë kemi marrë masa supervizimi kemi bashkëpunim në fushën e sigurisë në fushën e gjyqësorit me Belgjikën gjë që është përforcuar që prej vitit 2015 atentatet që kemi pësuar ku vepruan grupe organizata trans kufitare, ju kujtoj se Franca që prej 2015-ës ka një kontrol kufitar që nuk ka rreshtur kurrë, që na i mundëson rregulloria e Schengenit dhe situata e sigurisë na detyron që ta mbajmë këtë kontroll. Që prej atentateve që ne pësojmë prej 10 vjetësh, nous avons mis en place un apparatus ndërtuar një aparat juridik teknik që na ka bërë të mundur, po u rikujtoj sepse e harroj, që prej 2017-s të dalim nga gjendja e situatës së jashtëzakonshme, e kemi ndërtuar në mënyrë kolektive dhe besoj se kjo është forca e Francës, kemi ndërtuar një model që na bën të mundur të jemi sa më shumë në siguri, por jashtë gjendjes së jashtëzakonshme, sepse nuk mund të jetojmë në gjendje të jashtëzakonshme që nuk kupton kufizimin e disa lirive dhe ndërkohë që kërcënimet bashtojnë. Kemi investuar masivisht në sigurinë tonë, në shërbimet e sigurisë së brendshme dhe të jashtme në mënyrë masive. Kemi marrë masa supervizimi, kontrolli të personave që mund të konsiderohen të rrezikshëm, që është maksimumi asaj që mund të bëjmë me gjykatat kushtetuese. Madje kemi marrë masa që janë censuruar, ju jemi rikthyer përsëri. Masa edhe mbas dënimit me burg, kemi investuar në shërbimet e informacionit, në shërbimet e pushqeve, kemi një koordinim në nivel kombëtar, kemi investuar në polici, në gjendarmëri e kështu me radhë. Là aussi durant le premier mandat que j'ai effectué mandatit të parë që kam bërë kemi investuar në mënyrë masive në kontrollin e profileve të personave të rrezikshëm dhe përjashtimit të tyre. Pra në lidhje me këtë nuk kam konstatuar mangësi të shërbimeve tona dhe të ministrisë së brendshme apo të palëve të tjera gjatë atentateve që ndodhi gjatë atentatit në Arras. Vështirësia kryesore që kemi është bashkëpunimi i vendeve për të dëbuar këta shtete. Dhe terroristi që u burgos, hetimi vazhdon dhe nuk mund të përdaje, a i vjen nga një vend që është në luftë dhe ku ishin anulluar të gjitha rikthimet gjatë periudës ku a i ishte pikasur që nuk mund të qëndronte. La liste qui a été donnée hier par le ministre de l'Intérieur, ministri i Brendshëm, janë çdo herë probleme bashkëpunimi me vendet për kthimin e këtyre vendeve. Jo problem kontrolli i shërbimeve. Do të jeni dakord me mua që kur një vend nuk pranon rikthimin e një shtetasi të vet, është mjaft e vështirë. Ne mund të bëjmë burgosjen, kur kemi mundësi për ta bërë në përputhje me shtetin e së drejtës. Pra ne përforcojmë kontrollin, presionin në këtë kontekst. Dua të them që Franca këto vitet e fundit është pajisur me një sistem shumë të fortë, juridik, ka investuar në mënyrë masive dhe do të vazhdojmë ta bëjmë.
simplement nous avons besoin de cette période për një bashkëpunim më të mirë të vendeve të origjinës së këtyre individëve të rrezikshëm. Dhe këtu do të forcojmë akoma më shumë punën. Avec le plus grand esprit de responsabilité que doit të them këtu me përgjegjësinë më të madhe se kur nuk do të jetë mundur në një shtet të drejtës të kemi një vend ku rreziku terrorist të shkatërrohet plotësisht. Për këtë arsye do të jetojmë në një shoqëri vigjilente, vigjilencë të përhershme të atyre që duhet ta ushtrojnë. Me që sot kemi një risk më të madh, përmenda kur fola me bashkëtarët tanë të vitin e kaluar, sepse ndonjëherë vigjilenca bie, e shohim se si përdoret konteksti ndërkombëtar për t'i shtyrë individët të kryejnë të keqen. Në atë moment duhet të përdorim gjithçka kemi ndërtuar dhe si bëjmë akoma më shumë presion sistemit, vigjilencë të gjitha shërbimeve të shtetit, e forcave të sigurisë, e gjyqtarëve, të gjitha atyre që kontribuojnë me shumë profesionalizëm. Vigjilencë në të gjitha sektorët e aktiviteteve. Mendoj që kjo është shumë e rëndësishme. Sektorët ekonomikë, të gjitha ata që kanë të bëjnë me publikun, duhet të jenë vigjilencë. Vigjilencë gjithashtu duhet të jenë dhe shtetësit për të kapur sinjalet dhe për të identifikuar sinjalet që mund të përbëjnë kërcënim me qëllim që ne të reagojmë. Kështu mund të jemi bashkë, për ndryshe pezullohen të drejtat dhe nuk është kjo që duam, sepse kjo është sfida jonë të jetojmë në një shtet të fortë të drejtës në momentin kur terrorizmi apo ideologjitë e këqija rikthehen. Do të ishte dështim i madh të mendonim që përgjigja është pezullimi i shtetit së drejtës. Kjo është. Daniela Maloku, Report TV. Kam një pyetje për presidentin e Francës, Emmanuel Macron. Cili është qëndrimi juaj, apo çfarë mendimi keni lidhur me qëndrimin që ka mbajtur presidenti i Serbisë, Aleksandar Vučić, për tensionet në veri të Kosovës?